studiojë si autodidakt, duke marrë mësime private me disa pedagogë nga Shkupje dhe Beogradi. Pas shkollimit në Fakultetin Filozofik të Shkupit, fillimisht vendoset në Felizaj e më pas themelon Shkollën e Muzikës në Prizren në 1928. Gjatë këtyre viteve, drejton kurën e shkollës atë të Shoqërisë Kulturo-Artistike Agimi, si dhe Orkestrën Simfonike të Qytetit të Prizrenit. Nga viti 1926, vendoset në Kryeqytet si redaktor i programit muzikor në Radio Prishtinë. Pas tyre viteve, vazhdon të merret intenzivisht me kompozim, dirigjim, etnomuzikologji, veprimtari pedagogjike e tjerë. Në fushën e studimit të folklorit, Lorenz Antoni Dersot se i pari, mblodhi dhe më pas botoi plot 7 vëllime të muzikës popullore shqiptare të Kosovës, Macedonisë, Malit të Zi dhe Moravës Jugore me titull Folklori Muzikor Shqiptar. I gjithë materiali i ndjedhur u transkriptua dhe shoqërua me analiza etnomuzikologjike pikërisht prej tij. Krahas punës shkencore muzikore, Lorenz Antoni kompozoi edhe pjesë të ndryshme korale dhe veçanërisht vepra për orkestër bandolinash e tamburash, të cilat i drejton të vetë. Lorenz Antoni njihet edhe si autor i veprës së parë të muzikës artistike të shqiptarëve të Kosovës, e titulluar Në breg të liçenit, pushtuar në Nësteritës, kënga e cila u interpretua më 1928 në Shkodër. Ka kompozuar një barg veprash të zhanrëve të ndryshme, ndër të cilat dallojnë ato vokale dhe korale. Si muzikant i parë në Kosovë, pa kurfar traditash të trashëguara, Lorenz Antoni hapi rrugën e vështirë të artit dhe shkencës muzikore të këtij. Andaj edhe konsiderohet si kompozitori i brezit të parë të krijuesve artistik muzikor të Kosovës. Duke patur parasysh opusin e tij krijues, punën si pedagog muzikor, aktivitetin koncertar, kontributin e tij në formimin dhe zhvillimin e institucioneve profesionale muzikore, veprimtarinë publicistike dhe shkencore, konsiderojmë se kompozitori Lorenz Antoni me merit i takon çmimi kombëtar për veprimtari jetësore Niket Dardani. Njëkësisht, ky çmim post mortem vjen si vjet në shërimin e 115 vjetorit të vitit së tij. Juria profesionale në vazhdim vlerësoj veprat e kompozitorëve sipas kategorive të përcaktuara me rregulloren për çmimet vjetore për muzikë dhe veprosit civil. Në kategorinë e veprave vokale instrumentale dhe muzikore skenike nuk pati asnjë konkurrent. Në prisë vjedoj, nuk ka edhe qënë. Në kategorinë e veprave orkestrale, simfonike dhe koncertante, konkuruan të se dy vepra, dhe pas analizës e hëllësishme të veprave, juria vendosi që çmimi për kategorinë e veprave orkestrale, simfonike dhe koncertante i ndahet kompozitorit Kreshnik Aliçkaj për veprën koncert për violin dhe orkestra. Arsytimi në vijëm. Koncepti për violin dhe orkestër është kompozuar në dy kohë të ndara me tempo nga datë shpejt, koha e parë zhvillohet kryesisht nga akordet e arpeggjuara në harp dhe linjave melodike të paraqitura në partin e solistit në bashkëveprim me presionin e orkestrës. Koha e dytë zhvillohet përmes lëvizjeve më të shpeshta dhe karakterizuohet me dialog permanent në mes të partit solistik dhe përcjellës orkestral, duke e synuar kështu parimin koncertant të vitrës. Në këtë kohë vrejet përdorimi i teknikave virtuose, përdorimi i 2 dhe 3 kapjeve në violin, i figuracioneve melodike ritmike dhe përdorimi pasazheve të shpeshta të cilat e veçojnë solistin nga partit tjera. Tani në kategorinë e veprave kamertale janë paraqitur qësej 9 vepra. Pas analizës veprave konkurruese, juria vendosi. Çmimi për kategorinë e veprave kamertale ju hipet kompozitorëve Lum Halabaku për vetën Rush Hour 2 për orkestër harkore dhe Ersan Janusit për vetën Shifting Horizons për septet. Arsytimi të është për to për ta dy laureat. Vepra Rush Hour 2 e kompozitorit Lum Halabaku është e kompozuar në tri kohë. Koha e parë shquhet për prodhim të pasazheve të shpeshta në partit të orkestrës
të cilat bashkëveprojnë me qëllim të krijimit të një atmosfere e cila është në shërbim të përmbajtjes së vetes. Në të hasim teknika të ndryshme të cilat përshkrujnë efektet të makinave në trafik, efektin Doppler dhe të ngjashme. Po e dy për dallim nga e para fillon me linja melodike të cilat krijojnë balans brenda veprës në mes të tensionit dhe qetësisë. Nësa ko e tretë e rikëtër pulsin ritmik me lëvizje të shpeshta dhe përbërë kërësisht pasaje, trivjera, gjisanda dhe teknikat të ngjashme. Vepra Shifting Horizons e kompozitorit Ersan Januzi është e kompozuar për septet në të cilin bëjnë pjesë flauti, klarineta, piano dhe kvarteti harpor. Vepra bazohet mbi disa figura diatonike të cilat përgjatë zhvillimit të veprës zgjerojnë përdorimin e tingujve deri te tingullimet mikrotonale. Përdorimi i instrumenteve brenda ansamblit bëhet qëtëmi duke shfrytzuar tingujt në shërbim të zgjerimit të tingullimeve së përgjithshme të veprës. Vazhdojmë me kategorinë e veprave të muzikës korale, në të cilën konkuruan gjithsej 5 vepra. Pas analizës së veprave, juria vendosi që çmimi për kategorinë e veprave korale të hyjet kompozitorëve Mendimin Qiqi për vetër Merkuri, për kor mixt dhe kompozitorës Dea Ahma për vetër Mops, për soprano solo, trikore antifonale dhe narrator. Arsitimin e vjetë. Vepra Merkuri e Varaqet vazhden e cikli tashme të njohur të kompozitorit Mendimin Qiqi të tituluar Music in the Circle. Vepra është e kompozuar në tempo të kadarqme, në masën 3 pjesore dhe zhvillohet në formë të kanonit, ku zërat fillojnë të interpretojnë një partë të para përcaktuar dhe vazhdojnë me radhë në partët të tjera, duke u harmonizuar me njëri tjetër. Parti i basik paraqet materialin themelor të veprës, nësë në zërat të tjerë paraqesin linjën e njëjtë të shtrirë në augmentacion. Vepra paraqet një kanon të prolonguar në të cilat në linja fillohen paralelisht në njëra tjetër. Dërsa, vepra e kompozitores Dea Ahma e tituluar Mors paraqet një përpjekje serioze të kompozitores drejt realizimit të një vepre korale të përmasave të mëllav, duke shfrytzuar kështu solistin, trikore të ndara, sipas metodës antifonale dhe narratorje. Vepra zhvillohet duke gërshetuar teknikat të avancuara të këndimit, për shpëritjeve dhe teknikave të ngjashme në bashkëpunim me tingujt të shtrirë. Gjatë gjithë zhvillimit të veprës vërehet intenca e krijimit të socialitetit përkatësisht shpërndarje së tingullit në hapësira të ndryshme në të cilat pozicionon kohën. Dhe së fundmi, në kategorinë e veprave solistike dhe duo, konkuruan gjithsej 3 vepra. Vepra, çmimi për kategorinë e veprave solistike dhe duo, indahat kompozitorit Ardian Halimi për vetrën Momente, për violin dhe piano. Arsëtimi në vetë. Vetra Momente për violin dhe piano e kompozitorit Ardian Halimi zhvillohet duke përdorur teknikat të avancuara të përdorimit të instrumenteve, veçohet përdorimi permanent i flageoletëve e violin, të cilët gjithë një bashkëveprojnë me tingujt që rezonojnë nga piano. Pra, një nga qëllimet kryesore duke të jetë krijimi disa momenteve në të cilat tingujt e instrumenteve reflektojnë me njëri tjetrin duke krijuar pasqyrime të ndërcilla dhe pashtu harmoni që vinë si rezultat i refleksioneve akustike të tyre. Ka ky është raporti pra juridis personale për filmi kontar dhe për vepra muzikore për vitin 2023. Ju faleminderit. Në mungesë të Ministrit të Kulturës të Mirza Smotë dhe Zotit Haruat Sheku, i cili nuk ishte në vend, Filarmonia Kosovës të ndoj plaketat për lauratët e këtë viti dhe do të fillojnë me Ardian Halimin, i cili ndërohet me çmimin për vepër solistike dhe duo për violin dhe piano për vitin 2023. Ardiani nuk e kemi të pranishëm, por këtu është një nga familjarët e Ardianit, bërime për Ardianit. Pane, ne jemi të ftuar laureatën
e çmimin për dhe për korale për sopranë nësojdo të tripore antifonare dhe narator për vitin 2023, Dea Ahmad. Thank you.